Të do shikues tashmë në duart e Agronit është një libër i cili duket voluminoz, edhe që nga viti 2005 ka nisur hetimet dhe hulumtimet për sa i përket kësaj çështje. Bëhet fjalë pra për prezantimin e tapive të pronave të hulumtuara në arkivin e kadastrës dhe të tapive në Ankara, që ka të dhëna shumë të mdhaja, duke përfshirë edhe banimet të vilajetit Kosovës, të cilat janë të ilustruara me fotografi, me dokumente, harta e shumë gjërat e tjera. Promovimi këti libri do të bëhet sot, por fillimisht promovohet njerë në program Mirë Mëngjesi Kosovë, e që autore e kemi Refike Sulqisin. E ka edhe një bashkë autor, e cili është Jusuf Osmani, por që me siguri zonja do të jap shpjegimet kështu si autore e parë këti libri, detaje nga hulumtimi që keni bërë. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe fillimisht. Mirë mëngjesi, mirë se vegjeta dhe ju falenderoj për ftesën. Faleminderit juve që erdhët, me që përmendi Delfina që keni promovimin sot, po këtu e marim marrën, a? Po, gjithmonë. Në mëngjes mande edhe e prezantoni atje dhe tregoni sigurisht për këto fakte, hulumtime edhe dokumentime shkencore që janë bërë në këtë libër që trajton një periudhë jashtëzakonisht të ndjeshme, të rëndësishme të historisë sonë, apo jo 1847 deri në 1912. Pra, e para pse jeni ndalë gjatë brenda kësaj periudhe? Faktikisht, sepse ne, si që edime, Kosova ka qenë afër 500 shekuj në administrimin Osman dhe administrata Osman e kalon këtu shumë gjurë në historinë, në kulturë, në traditë, në të gjitha, në fushat po. Tash, për ne si që ishte mërë rëndësishme, ishte periudha 1847-1912, regjistri i tapive të pronave në vilajetin e Kosovës. Sepse këtë fush deri tash nuk është hulumtuar dhe nuk është dëshmuar asnjë dokument dhe nuk kjo njoftu as qytetarët e Kosovës dhe më gjërë. Kjo ishte qëllimi, sepse faktikisht... Pra është periudhë pa trajtuar ose e pa hulumtuar nga kjo aspekt, apo i tapive, i pronave në vilajetin e Kosovës. E si u lindi ideja për mesjellje një libër? Faktikisht, unë 11 vite kam punuar në arkivin e Kosovës dhe prej 2005, kur është bërë marrëveshja e parë në mes Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës dhe Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave Shtetërore të Republikës së Turqisë, vitin 2007, ne si arkiv ishëm në Ankara me një vizitë zyrtare dhe patëm shprehë dëshirën të kemi një takim edhe në drejtorinë e tapive dhe katastres përgjithshme në Ankara. Në atë kohë, ende edhe në drejtorinë e arkivave të tapive dhe katastrit në Ankara, ishin duke hulumtuar, duke bërë regjistrin të gjithë perandorisë osmane dhe në mënyrë digitale. Në atë kohë, ne patëm shpreg vullnet të marim këto tapi, të bëjmë këto hulumtime dhe të sjellme në Kosovë, se kjo ishte një gjë që nuk ishte e njoftër në Kosovë, sepse në Kosovë e dim shumë mirë që në duart të qytetarve pak a shumë janë disa tapi që i kanë ruajtur prej asaj periudhe, por nuk ishte shumë. Po flasim për një periudhë 150 vjeçare. Po, ashtu është, po, ashtu është. Dhe pas takimit që i kishëm në Ankara me drejtorin e përgjithshëm të tapive dhe katastrës, dhe ata shprehen vullnet të na ndihmojnë dhe të kemi një bashkëpunim në atë drejtim. Dhe pas ati takimit kemi filluar dhe unë jëmë kanën 3 vite me radhë, këmë bo hulumtime dhe i kemi nda tapi cilat i takojnë vilajtit të Kosovës, sepse në këtë libër nuk është vetëm Kosova e sotshme. Faktikisht, deri në vitin 1912 i kanë taku shumë regionës të sot që nuk janë në kuadër të Kosovës. I kemi regjisat e tapive të Shkupit, sepse në atë kohë ka qenë edhe Shkupi kryeqyteti i vilajtit të Kosovës, të Nishit,
Prokuplës, Vranjës, Jeni Pazarit, Rozhajës dhe ka dhe shumë të tjera. Qa gjejmë këtu, se unë përshon të dhëna dhe dokumente shumë interesante, qa gjejmë brenda këtyre të tapive? Pra, edhe që është e reja që prezentohet këtu, që base mund të mos e këndit edhe hullim të usit edhe historianet të qytetarë? Në këtë liber, mund të gjenë çdo qytetar për vendbanimin e vetë, dhe sepse këtu janë regjistrat të gjitha fshatrave të Kosovës. Dhe janë të ndara faktikisht në atë kohë që janë regjistruar, janë musliman dhe jo musliman. Dhe çdo fshat, çdo qytet me lagje, me të gjitha të ndara tapit që i kanë taku në atë kohë pronarve, mund të gjinden në këtë vepër. Por çka është më rëndësi të theksohet më shumë këtu, sepse kur e shohëm që ka shumë pronar, prona tapi në emër të femrave. Atëherë? Po, dhe kjo të regon, dhe është një numër kogja shumë i madhë. Dhe kjo të regon që në atë kohë edhe femrat kanë qenë trashiguse si meshkujt. Për këtë gjë, me të vërtet, ne në Kosovë, deri... E ku kemë gabu, të hani me kalim në kohë? Ku morëm thurë? Ajo, ato, du të hullim të hotë. A ka qenë liqë? Që ka studimi rovës? Po, që të dhe ozëllu. Sigurisht. Po, a e ka një liqë e tëra, po për shumë veç në rase ku familia nuk e ka pas një burë, një masë? Jo, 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 liqë, sepse kemi raste të tapive, një pronë, një shtëpi. Po, një shtëpi kur është nda, pjesa një e katërta një vajze, një e katërta një tjetërës vajzë, një e katërta një djali, në atë mënyrë. Jonë dhe ka prona shumë toka kartë në emër të femra. A mund është me më shiju? Êshtë interesant, Gjabu, po femra gjithë mund e kanë marë. Ashtu kështu e kanë shiju, po vendaj. Po, për shamull... Emri kujtë ka qenë atë. Po. A po? Ko që? Jo, nëse mund është me mërë jëndu, për shamull, këtu për ishojmë disa një shifër, për ishojmë një, për shamull, një emër, edhe të zëmë, Glogovci, Kamenic, Lipjan, ose, po më ndaj këtu është emri si është në gjuhën turke, apo është emri pronarë? Tash në liber, jo, emrat e pronarë, sepse faktikisht libri është pregaditur në norma ndërkomtare. Emrat nuk kemi drejtë në emi vendosë në asënë. Po, ajo është ruajtje privatësisë. Po, tash qytetari mund të shkoj në Agjencinë Shtetërore të Arkivave të Kosovës dhe ti hulumtoj dhe ti shof aty çdo tapi me emër, me mbiemër dhe kujna i takon. Këtu në këtë liber i kemi tash një, është qytetet, faktikisht ndarje administrative, statusi administrativ i vendbanimeve në atë periudhë e para. E dyta, tash janë të cekurat të gjitha vendbanimet me emrin që shkanë qenë në atë kohë dhe me emërtimet e sotshme. Numëri i defterit shkruan aty ku mundën të gjenë dhe shumë let mundën të gjenë sepse këto janë në mënyrë digitali të gjitha. Po, po, të gjitha janë në mënyrë digitali. A du dikush e prej, tazë, është një webfaqe ku mundësh me po, apo du të me apo? Jo, aty du të me shku, po, me hollom tu. Edhe sepse këto janë në bi 1.500.000 tapi. Tapi, po. E si janë hulumtuar këto tapit? Do të tapit për vendbanime, edhe a mundesh me nga tregu ku kanë qenë burimi kryesor informacioni që ju i vetë një? Tash në kone perandurisë Osmane, të gjitha regjista, faktikisht perandurë Osmane ka pas një administratë shumë të zhvilluar. E ka digitalizuar? Shumë ka qenë zhvilluar dhe masandej në gjdo dokument që është pregaditur, që është shkruar në atë ko, ju mbo tri kopje. Një kopje është burimi ku ka qenë, ku është bë dokumenti. Një ko është dërgu në qendër të mbretëris dhe një kopje në arkiv shtetëror të perandërisë Osmane. Edhe janë të ruajtu në gjitha? Të gjitha janë, të gjitha janë të ruajtu, të gjitha janë originale, deftert, janë në gjunë Osmane dhe për fatë mirë që ato janë të ruajtu rasod në arkivat e Turqisë dhe ne kemi arritën të kemi sot këto të vëna. Po që nga Zënja Refike, këto tefterësat ose këto tapisat, ta zëmë, se e dim, edhe për këto objekte u kemi në këtë pjesë ku jemi, thuot që ta zëmë, një x objekte këtu është pronë i ka tapit një familje që ta shtë jeton
nuk e di diku në Istanbul ose që ka shkuar para shumë vitesh atje, sepse po flasim që është thënë për një periudhë të ndihshme historike kur edhe janë zhvendosur, janë dëbuar popullata pra lokale nga vendet e tyre, edhe dikush i ka pas tapin me vete, dikush i ka pas pronat, ju kanë bërë, si më thonë, këtu edhe ka nisë një jetë komplet të re, nuk e di në për skutat e Turqisë andaj. Kjo çështje faktikisht kjo më shumë është në intereson juristëve. Mm-hmm. Tash unë personalisht këtu kam bërë vetëm një punim shkencor. Tash këto janë këtu për atë tjetrën pjesë ata mirërin ata të tjerë. Jo, kuptimi që ta zëm, një familja, mundëm me thonë, okej, tash unë kam, po, këta i kam tapit edhe mundëm me marë një pronë që mund të kem dikun, mund të kem trashëgim nga gjyshi, nga stërgjyshi. Tash, ajo pjesë jurëse? Ajo pjesë nuk është e imja. Okay. Po, për më ndërlidh me pyetjen e Agronit, a mundesh më na tregu se sa ndikmon ky libër do të thotë në kuptimin e historisë asaj periudhe? Që është periudhë kogja gjatë gati 200 vjetë. 150, po. Kjo, faktikisht, sepse në libër, këto është edhe në hyrje të librës, pjesën e pare të librit është faktikisht rëndësia e arkivave, gjatë perandërisë osmane dhe arkivat e turke. Kjo libër neve një në ndihmon, së pari rëndësin e arkivave, sepse për fatë keqë, në Agjencinë Shtetërore të Arkivave të Kosovës tash një numër shumë i vogël rrugë dokumente originale që janë të asaj periudhe. Dhe rëndësia arkivave këtu na tregon se sa ka rëndësi të madhe arkivat, sa janë dokumentet e rëndësishme për të kaluarën e një vendit, e një populli, një qytetari. Kjo e ka rëndësin me të vërtit për mua është një rëndësi shumë e madhe dhe besoj që edhe për këtë qytetarit. Kjo neve do të na ndihmon sepse pa arkivat e Turqisë, pa hulumtimin ose deshifrimin e dokumenteve në Turqi, që janë dokumentet osmane, nuk mund të ndriçohet edhe shumë historia e kësaj treve. Kjo është një bazë edhe për historinë, apo jo? Një bazë mirë për historinë, sepse sigurisht e kanë gati një material që është shumë i vlefshëm. A ka një, ta zëm, një derë, figurativisht po them, një derë të mbyllur atje diku në arkivat e Turqisë, ku thuhet këtu mund të hetoni, hulumtoni, këtu jo, sepse janë ende sekrete që mund të... Faktikisht, me këta du të cekim që drejtoria e përgjithshme të apive dhe katastres, personi parë që u konë jashtë shtetas i Turqisë, për hulumtim kam hi unë. Dhe për Kosovën, në arkivat e Turqisë, nuk ka asnjë institucion arkivor që është i mbyllur. Të gjitha dyert janë të hapura për qytetarët e Kosovës, për institucionet e Kosovës, sepse unë kam bërë shumë hulumtime edhe në arkivin Osman në Stambol, në arkivin katastres në Ankara, është drejtoria përgjithshme që është e vakfeve, që janë në fond të në atë kohë kanë qenë vakëfet dhe ajo drejtori nga ka sjellë neve shumë dokumente, janë disa institucione që kanë me të vërtet një pasuri të madhe dokumente që i përbëjnë rajonit të Kosovës dhe të gjitha janë të hapëra për qytetarët e Kosovës. Okay. Sot do të bëhet promovimi i këtij libri. A ka ndonjë ngjarje interesante, diçka që ja vlen të theksohet, të thuhet, të marrim informacionin e më të parë? Po, do, jemi korrekt. Unë shpresoj që ky promovim do të jetë shumë në nivel dhe kemi shumë musafir të ftuar, besoj që do të marrin pjesë në numër kohëja i madh e pjesëmarrësve sepse është një temë interesante, është një libër që deri tash nuk është përpunuar ose nuk është të hulumtuar dhe nuk janë të njoftuar qytetarët e Kosovës në këtë drejtim, besoj që ka me qenë një promovim shumë nivel dhe shumë i duhur. Ok, përveç kësaj, a keni një libër tjetër në dorë ose një hulumtim tjetër qoftë në cilin po punoni ose qoftë që e keni në mendje dhe po thoni që duhet me kryer këtë punë sepse është besoj që do të kemi, nuk do të ndalem me këtë. Besoj që edhe në të ardhmen do të kemi libra dhe botime të tjera.
Mishë, po mëse që është të rëndësishme të kemi një ekip apo jo, hulumtues. Nuk di nëse ka aktualisht ose arkive ose nuk di instituti historisë për shkak që më shkuat me hulumtuën për se kjo punë kërkon edhe fonde, kërkon me që gatishmëria që ka atje për me i hap dyert është pjesa jonë që na takon me bë, që thjesht me zbardh çado që ia vlen për historiografinë tonë. Kjo faktikisht duhet të ketë ekip dhe duhet të aftësojmë edhe një kuadra më shumë për gjuhën për të njohur gjuhën osmanishtën, po. Kemi disa osmanologa, kemi? Kemi, por duhet të kemi edhe më shumë. Sepse me miliona dokumente për të hulumtuar, me të vërtet duhet të kemi edhe kuadra. Edhin si zonjë, e kuptoj, do të thotë, profesionin që e kje dhe me siguri ajo të ka shtymë së dhje për me, po nga i gjithë këj pasion për me hulumtu, specifikisht këto tapit, për shembull, të marrim si shembull këtë dhe hulumtimet e tjera të cilat mund t'i bëni edhe në të ardhmen, por me qenë kaq specifike dhe çka si e gjen vullnetin ose diçka tjetër, dikush mund me thonë, oh, kush mundet me hyrë kësaj pune? Me hyrë. Ajo, po e mendoj ka njerë dokumenteve arkives familjare, sa përtoj me hyrë. Pikresht, ne si kemë të regullu me asë ato të familjes, Limo. Faktikisht, arkivistika është një fush, pa hyrë në to nuk mundën me kuptu. Sigurisht, po. Vetëm, besoni kur ta gjeni një në dorë, një dokument të që nuk o konë i njohëtër, aqë e njëni vetën mirë që ajo ju shtynë ende më shumë. Me gjërmu ende më shumë. Po, me gjërmu ende më shumë. Tash, unë jam e Doborçanit, afër Gjilanit. Dhe dokumentet kër i kam hulumtuar dhe kër i kam gjetën të vitit 1489 për Doborçanin, kjo ka qenë për mu diçka e befasushme. Që ka qenë dokumenti parë që kemi gjetë për Doborçanin? Një regjistër është. A, regjistër? Po, një regjistër është në atë ko, dhe kjo aqë juve ju jep një motiv të hulumtoni dhe aqë më shumë doni këtë punë që me të vërtit nuk ndonjë erë nuk mundën e mundo me siguri është që është edhe karakterit. Po, po, edhe ajo. Edhe kurrejshtja personali që mund të kishë. Qa është dokumenti ma me vlerë që e keni gjithë? Qofë që e keni prezentu në liber, po nështë një të tjilë mund të keni së përkon me natyrin e ti liber, po mund të keni gjithë edhe mund të keni se më nështë në arkivin personali që po e kërkon një moment tjetër. Po që venoni që është jarë zahonisht i vdepshme, i rëndësishëm, ose me cilin ju e një ndje mirë kërë i keni gjithë? Tash ka dokumente shumë, njësasi shumë e madhe dokumenteve, por dokumente që mu më ka mbetë kështu si në shpirt, është faktikisht një dokumenti kër është leju për arsimin i lartë në viletin e Kosovës dhe e shofëm në atë dokument që në kone për andërisë osmane, viletit e Kosovës ju ka dhonë një rëndësi shumë tepër se viletit tjereve nga ana e arsimimit. Ky është një dokument. E shfar viti është? Është shekullit në 18, faktikisht, po. Është dokumenti tjetër kur është bartë krye qyteti i viletit të Kosovës nga Prishtina në Shkup. Edhe kjo, faktikisht, kjo dokument është edhe në këtë liber. A mund të gjemë shpejt? Po, mund të. Nëse din faqen, po është, pa mund të me di. Jo, faqen nuk mu i nuk e është kërkjes absurde që e bona në kështu. Ta është mund të gjemi. Po, jo, si interesantë se është si dokument. Po, po, se është dokumenti këtu. Edhe ndoshta pak vetëm. Mirë, libri ka shumë faqe, realisht, apo jo, dhe më thonë, edhe vërtet është libri ka shumë faqe. I pasur, a kjo është dokumenti? Që ki dokument është? Po, a po e tregujme për publikon. Ok, dokument për kalimin e qendrës së Vilajetit nga Prishtina në Shkup, 4 nëntor 1888, apo jo, kjo është në osmanishtë, në osmanishtë, po, është mrapa transkripti, është mrapa në gjuhën turke. Ok, këtu, që a thuhet, se këtu se këtu tregohet që për shkak sepse pas ndarjes nishit, ndarjes kufiri të Sërbis, dhe pas ndarjes nishit prej viletit Kosovës, masa ndej është arsujetuar që krye qytet me qenë Shkupi, jo Prishtina, sepse faktikisht ka qenë edhe rruga trektare me Greqin,
disa ma ofër, ose ne kam ofër, këtu ka qenë rreziku më i madh. A ka pas reagime, mandej, nga Prishtina zyrtare, si më thonë? Nuk ka pas shumë reagime, por ashtu është marrë një vendim dhe ai dokument është me të vërtet këtu. A e kemi? Është në libër. Jo, a e kemi, kështu si më thonë, originale, sigurisht jo, por një kopja mund ta gjejmë, ta zëm? Me orë në arkive në Kosovës, a mund të gjemë një kopje? Gjindët, besoj që gjindët, e kam edhe unë. Qamran sy është në gjuhën Shqipe dhe në gjuhën Turke pastaj? Tash libri, po, është në dy gjuhët. Në dy gjuhët, sepse faktikisht... Si dëshmi, ha? Nuk është shumë për bukon si dëshmi, po kjo libër, kjo vepër, është ju intereson të dy popive, edhe palës turke edhe palës shqiptare. Për atë, ky libër është në dy gjuhë. Edhe Osmanisha shumë e veçantë, shumë interesante, dhe mënyra se si i kanë shkruar i tur me dorë, më ka bërë përshtypje edhe të ato librat e tjerë që ne ka sjellë profesori Ibrahim Bashi, cili ke... Po, dhe Ibrahimi ka pasi disa libra. Po, realisht, po mirë që kemi edhe osmanolog që mundën me i deshifru këto dokumente, për ndryshe është gjëja problematike. Po, vetëm deshifrimi nuk po mjafton, sepse mas ande po duhet edhe për mundimin e interpretimit të tjerë, po. Edhe kjo është me të vërtit një pun e mundimshme, po, është një pun e mirë që pas shumë brezave do të besoj që do t'i shërben. Edhe i rritët vlera, me kalimin e viteve, sigurisht, cili dokument mandej edhe i rritët vlera shumë a shumë. Shumë falinderit që edhe të cërë. Falinderit shumë dhe ju dëshiroj punë të mbash. Gjithashtu. Falinderit shumë. Edhe ju shkof mirë, mbarë edhe promovimi, ha, promovimi i librit. Falinderit.